Këshilli i Bashkësisë Islame në Prizren sot para ezanit të Gjumas në orën 11:45 minuta në Xhaminë Gazi Mehmet Pasha Bajraklia bëndua e dy hatmeve të lexuara nga Këshilli i Bashkësisë Islame për shpirtin e të gjithë atyre që humbën jetën në Turqi dhe Siri nga tërmeti. Këshilli i Bashkësisë Islame ka ftuar për pjesëmarrje për të bërë pjesë këtyre sevapeve ku duas dhe hatmës e mbajti profesor Reshat Efendi Mexhiti, imami i xhamisë Gazi Mehmet Pashës Bajraklia. O Allah i gjithfuqishëm. Në këto çaste kur pejgamberi ynë na mëson se portat e qiellit janë të hapura, duat janë të pranuara tek ti, ne rob tu bita adhuruesve tu, që dëshirojmë që dhe bitë dhe trashëgimtarët tanë janë adhurues tu. Kemi ngrit duart para madhris sate që lutjet tona ti pranosh dhe me lutjet tona që ne i bëjmë tek ti shpirtrat të gjithë atyre dëshmorëve të Turqisë dhe të Sirisë që tërveti mori para vetes ti mshirosh dhe xhennetin tua bësh nasib dhe ditën e gjykimit me të ti shpërblesh ti gëzosh ja Rabbel Alamin. O Allah i gjithfuqishëm, në këtë ditë xhumaje këto dy hatme të lexuara nga ulemat e qytetit të Prizrenit dhe muallimet e këtij qyteti që i bëjnë hizmet këtij dini dhe këtij davetit fjalës tënde në këtë vend janë të lexuara për shpirtat e atyre që tani ma nuk janë mesin ton, por janë në mëshirën e rahmetit ton ya rabbel alamin. Ne e dim që tërmeti, vërshimi, zjarret avaritë të mëdhaja, smundjet të rënda, rrufet e pambrojtura janë caktimi yt që na godasin ne, prandaj ne lutemi ty që kur këto na godasin ne, që mëshira jote të jetë mbi ne, durimi të jetë ai cili ne e shprehim para madhrisate dhe lutjet tona të jenë ato të cilat udhtojnë drejt mëshirës sate dhe dhimbjes sate që ti ke dhimshurin për ata që ti i merr me caktimin tënd dhe ne natyrisht që ty të falenderojmë për gjitha ato që ti je caktues. O Allah i gjithfuqishëm, të gjitha të vëllezër dhe ato motra nga Turqia dhe nga Siria që i ke marrë, gëzoj me shpërblimin e rahmetit dhe qetësisë së jetës së amshushme dhe ata të cilët kanë mbetur të lënduar, mundësoju që shërimi t'i përqafojë, t'i përgdhel dhe t'i kthehen jetës në normalitet. Fillimisht para xhamatit të sotëm, kryetari i Këshillit të Bashkësisë Islame Besim Berisha tha se sot dy dua të hatmës për të gjithë ata që kanë ndëruar jetën në rënojat e tërmetit. Ne nuk po mundemi të jemi pjesëmarrës atje, por shpirtërisht dështëm të jemi me ta dhe vazhdoi. Të gjitha të të ndjerëve që Allahu e ka caktuar me vdekje në këtë formë, Allahu mi i pranon praninë e tij prej më të mirëve, prej nga më të mirët dhe me i gradu me pejgamberin Muhammedin alayhiselam. Kurse ata që janë të lënduar, Allahu mi dhon shërim inshallah prej Prizrenit, prej xhamisë Bajraklis, prej këtij xhamati të qytetit tonë, me e bashkëndjeja dhimbje së bashku me ju me bo dua lutin ne si bashkësisë tonë e Prizrenit, si xhami e Bajraklis që është xhami simbol e qytetit tonë, me i tregu ati popullit që ne jemi me ju, sepse ju keni qenë me ne kur ne kemi pas nevojë mas shumti. Dhe për këtë arsye Allahu sot Turqisë pja vjen prej krejt botës, prej krejt ngjyrave, feve, kombeve, me i dalë ndim, sepse Turqia, shteti Turqisë, populli Turqisë i ka dalë ndim të gjithë atyre kur kanë pas nevojë. Pa e këqyrë qëfar të e ka, pa e këqyrë qëfar gjurë me vletë, pa e këqyrë qëfar kombësi e ka, i ka ndalë lëndin të gjithë atyre që ka pas nevojë, vetëm se kanë qenë njerës, kanë qenë krejes e Zotit, dhe sot nga të gjitha anët e botës Turqia për pra lëndima, sikur materiale, fizike, edhe si këto tona që janë shpirtore e që besa kanë vlerë në vetë. Unë e më të qilin përsi që sa në Prizren, e më të qilin mamber, mëzinëve, mëalimeve, punëtorve, administratës, lutëm të Zotin e më të mëjtë gjemati, lutëm të Zotin për që fata shpirtra, lutëm të Zotin që të halën të shia, këtë sprovë, sa ma lejtë, sa ma kollaj, mendimin e duave, lutëm e tonat poplit,
Pasaj profesor Shat Efendi Mexhiti dhe antar të Këshillit të Bashkësisë Islame kënduan dua dhe lexuan Kur'an. Me lutje në këtë ditë xhumaje nga Prizreni bën hatme për ta që Allahu Xheleshanehu t'i pranon si dëshmor, kurse të lënduarve t'u jep shërim të shpejt, tha Imam Reshat Mexhiti. Në këtë lutje pati shumë xhamat prizenas që sot u lutën për shpirtrat e atyre që ndëruan jetë në rënojat e tërmetit në Turqi e Siri.